Zbulohet ekspertiza armëve që u gjetën brenda mjetit Land Rover, makinë që u përdor në vrasjen mafioze të Gjentjanbetjas, i cili u ekzekutua në Serën brenda oborrit të banesës së tij në Larushk të Fushkrujës. Sipas burimeve, zbulohet se nga 4 armë të gjetura në mjetin e djegur në fshatin Hasanaj, 3 prej tyre janë përdorur për ekzekutimin e 43 vjeçarit. Të gjitha plumbat që janë gjetur brenda Serës janë shtënë pikërisht nga këto armë. Gjithashtu referuar ekspertizës, asnjë nga gëzhojet e gjetura nuk përpuset me armën e 4 që ishte brenda mjetit. Kjo përforcon dyshimet e hetuesve se nga 4 persona që mendohet se kanë marrë pjesë në atentat, 3 prej tyre janë futur brenda oborrit të vilës në momentin që Bejtja ka dalë nga banesa për të shkuar në Serë. Mister mbetet fakti se si autorët kanë ditur lëvizjet e viktimës, ku dyshohet gjithashtu se ai mund të jetë vërejtuar nga një distancë afërt nga autorët. Të njëjtat burime bëjnë me dije se personi i arrestuar një ditë më parë, Ilir Beqaraj, i njohur ndryshe dhe me mbiemrat Brahimi dhe Mançellari, kishte si detyrë transportin e autorëve nga fshati Hasanaj ku do gjen mjetin dhe u drejtuan më pas drejt Bubqit. Mesohet gjithashtu se Beqaraj ka mbritur me makinën tip Golf pa targa pak minuta më pas në pikën ku autorit i vendosen flakën mjetit. Makina është dërguar në laborator për të zbuluar nëse ka apo jo gjurmë që mund të ndihmojnë hetuesit për të zbuluar identitetin e 4 personave të tjerë. Deri tani ende nuk ka zbardhur rolin në këtë krim të arrestuari tjetër Edison Haxhiu, pronari i mjetit. Pista më kryesore e grupit hetimor mbetet ajo e vrasjes me pagesë, pra që autorët të jenë porositur nga personat e tjerë për eliminimin e Gjentjanbetjas.